Ekipi Toyota Basket është mbledhur për të festuar këtë fund viti me një bilans mjaft të pasur fitoresh, të cilët e kanë kurorizuar atë si kampionin e sezonit të vjeshtës. Si kundër nëndë në këto takime festive, në to evidentuan rastet e fitoreve spektakolare, por dhe problematika që duhen patur parasysh për të qenë zotrues të fushave të basketbollit në ndeshjet e ardhme. Përfaqësuesi i shoqatës Toyota Basket Argjile Gorea, duke përshëndetur pjesëmarrësit, i ka falendëruar ata për sukseset e arritura, si dhe për fitoret e reja që i presin për vitin 2018. E kena organizu këtë sonde në shenjë me njoje, bashkëpunimi, respekti për punën dhe kontributin tuaj, si rezultati i cilit ka ardhur dhe klasifikimi në tabelë. Kemi kaluar fazën e dimrit që ishte shumë interesante, kemi bërë neshje spektakolare, kemi pas dhëmimje të dhimshme, si Qiera me Shkodër. Ndo të një nga ndeshjet me Tiranën mund të ishte fitu, jenën në dhëmë në deri, dhe e që meritonit gjithë bashku është urime për atë që kemi arrit dhe suksese për atë që kemi bërë. Gorea ka vlerësuar shumë në këtë takim, ish trenerin drejtuesin teknik të Toyotës, Astrid Greven, treneri ekipeve të rëndësishme të basketbollit të vendit, si dhe ati kombëtar, që dha një kontribut të madh për ekipin Toyota Basket, duke u gjendur një ditë mjaft të vështirë. Profesor Astrid i ka qenë dhe është, jo vetëm trenerin stërvitjes brezave, por dhe ekipeve më të rëndësishme të vendit dhe ekipin kombëtar. Shumë nga ju këtu mund të pyesni ç'a lidhje ka Astridi me ekipin. Ky njeri meriton respektin ton. Kemi çik më të vjetër. Po duhet ta kupton, ta merrni vesh dhe ju të rit se në një ditë jashtëzakonisht vështirë për ekipin e tij. Kur na braktisi trajneri, profesor Astridi ka ardhur ka kontribuar vullnetarisht për ekipin ton dhe në bashkëpunim kemi rraf ekipin e Tiranës. Trajneri i shuar Greva duke përshëndetur pjesëmarrësit në këtë takim festiv, vlerësoi ekipin ndursak për ringritjen e tij të shpejtë dhe fitore spektakolare që arriti brenda një kohe shumë të shkurtër. Ai shprehu besimin se tashmë në këtë rrugë Toyota ka të shtruar rrugën drejt trofeut të kampionatit. Më vjen mirë që jam në listën tuaj. Vjet. Skuadra kështu një do ditë sepse u larguan shumë lojtarë nga Toyota dhe mendova që skuadra e Toyotës nuk do të arritë asë në katër shërjo sepse s'kishtë kontingentin e duhur. Por më surprizoi shumë Aqilea, shkur në rekord si me thonë, gërdoj skuadrën dhe ku u pash neshën tuaj në Durrës me Partizanin, vërtet u surprizova sepse pash një ekip shumë më të mirë nga i vjeçkë. Në qëllë të vazhdojnë në këtë rrugë, shpresoj shumë që jenë dalë dhe kampion. Ekipi Toyota Basket gjatë këti viti ka realizuar 5 fitore të rëndësishme, duke arritur në nivelin e kampionit të vjeshtës.